dhe vim të kjo pjesë. Pra, sot duke si kur fajnë dhe e luet kjo gjë që e ka berisha me metën, ata kanë të vetën, Rama ka të vetën, dhe Rama sot në dhe i faktit tjetër. Si do të asë gjithi këtë histori? Tu, nëndalem, në ndalem, në fundi të që farë ndodhë, tashmë në rama. Rama duhet të reagonë edhe qeveria shqiptare dhe ministrija jashme, në gjdojrë deklarat që bënte të Greqia duhet të reagonit. Kjo është një qështje e bronshpe, hetimore ja. që po e tonë prokuria dhe gjukata. Ata ta monitorojnë, Nuk ka pse të vëjë ambasadoria greke në të 38 qëndrat e votimit, edhe në fshatë të vlorës, atë dit, ambasadoria direkt, mm -hmm. nuk po them monitorusit e tje, ka ndjeku, nuk po them mediat greke, nuk po them shërbimi grek që ishte aty non-stop, pa tjetër ishte, dhe tje ma mëndë si kamuflojshin në ta, pa dhe shërbimi jonë dhe ne qonim të ta tanën që këta kishin ishin ta vinin ata koni ne thoshe, pinim kafe e, na, pinim kafe... jo nga, bër... nga kërkonin video para se ta qërës televizion thështë e hey, ma e për mua, mua rëk, në regu dhe përdonin ca kamra që sharake nërkoj që ati grekët filmonin haptas dhe nuk fshieshin tani ne pa dashur kryuam të situatë. dhe sot jemi para, para fakti si do të, të azgjidhim si, si dhe si do që të azgjidhim ne prap jemi para problemit me greqin në kishin vetën problemin për marveshën e detit Ta një kemi dhe këtë problemin tjetër. Pra kemi detin para i marës, ta një dham dhe i marë. Êshtë të vërtet kjo pjesa që aty kanë vajtë oligartë këtë investitorë strategike mm -hmm. ku di unë, dhe ata do punojnë fort që mos vi beleri. Ja pra erdi. Ja pra erdi dhe jemi para këti fakti. Dhe sot, qëa do bësh? Do përserizu zgjedhjet? Ligjurisht anë që ndot? Beleri është okej, okay, është në në rezë ligjurisht... Nuk do të hyfë mm harin -hmm. për të përjetimit a gjivet, por në të gjitha qështjet që ka në qënë interesat greke të përfshira, politika shqiptare ka dështuar, që me një historinët të pestve, me saliberishën, që me varezat greke, ekspertët tanë, mjeko ligjore në zorën, që në kishën e kosinës, ishin varosur plejgjit e shplaka, 35 vjec, 100 vjec, fëmi shqiptarë, dhe ato e që po varrosishin si martir të ushtrisë greke në luftën italo-greke 20-21 në manastirën e grëgërës këllësyrët që është dhe sot, ishin e ishtra shqiptarës, s'kisht e farë ushtarë greka të. U provua, au u dënua njeri? Ja. Po pëse su dënua, se kërëminisë si isha liberisha, ndëhyri në atë i bëri presion prokurorës së parmetit dhe prokurore parmetit përshoj qështja. Në qështjën e varezave greke, të ushtarve greke në teritorit Shqipëris, ka ndodhe njita gjë, u bëm pa marveshje, Vareza e manastirit të këllëcyrës po, është bo, bërë pa njëtë autorit shqiptare. Vareza është e sot dhe bosh. E që i flikut në okay. hyrje të korqës, kam është me madhe se aja grëgës këllëcyrës, është bosh e sot e kësaj <much> dite, është pa marveshje. Pra, në të gjitha këto raste, ku kanë qenë interferencat greke, autoritetet tona kanë që dhe janë trëmbur. <muchin> kanë Dhe, kur janë trëmbur dhjetë të herë, si do besojën që e këtë radhë, do bëhet burë zamani, dhe do thotë, e disi thotë e Gjukata thot e vlerësoj dhe kë nuk ka prova për këtë punë. Unë rojtë nove kundër Por duke e aditur mëndjen Ramës dhe trimërin, nuk e vëndiskutim që Ramës më tepër do të interesoj. A i sigurisht dhe shikojë rezultatin zgjideve atje.